Edhe kryetari i komunës së Zveçanit Ilir Peci ka nisur punën sot në objektin e komunës. Ai gjatë ditës së sotme e ka mbajtur një mbledhje të burtit të drejtorëve në objektin komunal. Kujtojmë se javën e kaluar ishte kryetari i Zobim Potokut Izmir Zeqiri bashkë me asamblesë që mbajtën mbledhjen e parë në objektin komunal. Kjo lëvizje vjen pasi me 21 prill në katër komunat veriore të Kosovës, Leposavić, Zveçan, Zobim Potok dhe Mitrovicë të Veriut, u mbajtën votimet ku qytetarët serb por edhe të komuniteteve të tjera patën mundësinë të shprehin vullnetin e tyre për largimin ose jo të kryetarëve të këtyre komunave që u zgjodhën me 23 prill 2023, por ky proces nuk kaloi pasi që nuk votuan 50% plus një votë e qytetarëve me të drejtë vote, andaj kryetarët shqiptar po vjojnë punën e tyre.